Një drejtës përkujtimore për Martin Camaj do të mbahet këtë të premte nga autoriteti dosjeve. Në 95 vjetorin e lindjes së shkrimtarit, një sër institucione shqiptare të huaja janë bërë së bashku për të përcjellë dimensionin e plot të albanologut, ndërsa aktiviteti mbahet në pallatin presidencial me praninë e një sër studiuesish të njohur të veprës së tij letrare dhe dosjes së tij të përndjekjes nga ish sigurimi i shtetit. Autoriteti për informimin e dokumenteve të sigurimit të shtetit e organizon tryezën në kuadër të ditës europiane në përkujtim të viktimave të totalitarizmit. Ne jemi kujdesur që në tryezë të jenë të gjithë zërat të cilët mund të thonë diçka për personalitetin e Camajt. Do jetë e pranishme familja, bashkëpunëtorët e tij të afërt në Gjermani, të cilët janë pjesë e shoqatës Martin Camaj, po ashtu katedra albanologjike me kontributet e Camajt gjatë kohës që jetoi dhe punoi në Gjermani. Pas aktiviteteve për Sabiha Kasimatin, të pushkatuarit për bombën në ambasadën sovjetike apo shkencëtarët në regjimin komunist, me njëri vlerësime dhe për vendet e kujtesës, autoriteti mba një tryezë për Camajn pas një debati të gjerë mbi dosjen e tij. Tashmë partner me të është edhe ish stasi gjerman që do të mund të japë përgjigje mbi pikpyetjet për Camajn. Institucioni gjerman ka 30 vjet përvojë në trajtimin e së shkuarës dhe ka kaluar përpara nesh në secilën prej sfidave me të cilat autoriteti po përballet në këtë zbardhje. Ne kemi parë të rëndësishëm bashkëpunimin me stasin, pikërisht për të arritur në një qasje ndaj personaliteteve. Institucioni homolog gjerman, në të cilin autoriteti ka bërë kërkesë për informacion mbi figurën e albanologut, vjen me një kontribut të vetin në tryezë. Tryeza është një përpjekje për të hedhur dritë në të shkuarën dhe për ta kuptuar të shkuarën në krejt dinamikën e saj. Dosjet e sigurimit të shtetit janë dosjet e krijuara nga makineria e shtypjes sipas një qëllimi të caktuar. Repishti, drejtoresha e mbështetjes shkencore në autoritetin e dosjeve kërkon të vërë në dukje se dosjet e ish sigurimit u përkasin mekanizmave shtypës, çka duhet pasur parasysh në leximin e tyre.